Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka regjistruar një procedim penal ndaj ish-ministres së infrastrukturës dhe energjetikës, Belinda Balloku, e pezulluar aktualisht nga detyra, si dhe ndaj ish-kreut të tatimeve, tashmë deputeti Partisë Socialiste, Ceno Klosi. Procedimi penal mban numrin 95 të vitit 2025 dhe është regjistruar mbi bazën e kallëzimit të depozituar nga Adriana Kalaja. SPAK bën me dije se materiali kallëzues shtesë i protokolluar më 16 shtator 2025 është bashkuar dhe po administrohet brenda kësaj dosje, e cila aktualisht ndodhet në fazën e hetimeve paraprake. Balloku është nën hetim për 2 procedura të nderimi, tunelin e Llogaras dhe lotin 4 të Unazës së Jashtme të Tiranës. Dyshohet se ajo ka favorizuar kompanitë fituese në bashkëpunim me vartës të saj. Për këtë çështje, gjykata e posaçme shkallës së parë ka vendosur pezullimin e saj nga detyra si ministre dhe masën ndaluese të daljes jashtë shtetit. Për disa nga vartësit e përfshirë në hetim, ndërta Gentian Gjyli dhe Eralde Lezi, gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest në shtëpi. Sipas arsyetimit të gjykatës, masat e marra synojnë të parandalojnë dëmtimin e provave, ndikimin ndaj punojësve të institucioneve që po pyetin si dëshmitar, si dhe shmangjen e çdo mundësie abuzimi me fondet publike apo rrezikun e aratisjes. Megjithatë, masat e sigurisë të vendosura nuk e pengojnë Belinda Ballokun të vijojë ushtrimin e funksionit të saj si deputete në Kuvendin e Shqipërisë. Hetimet e SPAK vijojnë ndërsa priten zhvillime të tjera në ditët në vijim.